Të dashën mish, po e vazhdojmë emisionin me TV Fjalë Kryqën. Unë jam gati dhe po i pres telefonatat e juaja, shohim se çka edhe kush do të jetë fituesi i kësaj dite. Për ndryshe me sa e pash, pyetjet janë të lehta për juve. Si çdo herë që e plotësojmë bashkë enigmën, edhe sot do ta plotësojmë deri në orën 10 minuta 9 apo në 8:50, për ndryshe do të kemi kohë që bashkë ta plotësojmë enigmën. Për ndryshe enigmën mundeni me gjithë në portalin kuapik.net, tek magazina, tek rubrika enigma, dhe aty kene enigmat edhe klasikën, por edhe enigmat e tjera. Në të njëjtën kohë ne bashkë sfidojmë veten, mësojmë gjëra të reja, edhe relaksohemi me TV Fjalë Kryqën, pastaj në orën 9 kemi edicionin e lajmeve të orës 9 dhe vazhdojmë edhe me storje materiale të tjera, lidhje direkte edhe biseda në studio me cilat ndajmë informata bashkë me ju. Kur jemi tek informatat për ata të cilët janë zgjuar në këto momente edhe nuk e kanë ndjekur emisionin e mëngjesit qysh prej orës 7, ju tregojmë se sot do të kemi një mot të vranët, por edhe me intervale me diell. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, ka njoftuar se temperaturat minimale do të lëvizin mes 15 dhe 17 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale mes 25 dhe 30 gradë Celsius. Po ashtu do të fryjë edhe erë nga drejtimi i verilindjes me shpejtësi 1 metër për sekund. Për ndryshe, po i pres telefonatat e juaja edhe shohem, në qofë se, po kush do tjetë fituese i kësaj dite, po presim edhe pak. Alo, më duket se kemi një telefonat. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Hajde, Albana, po? Po, Albana. Hajde, Albana, cili është numri? Shkojmë në vertikal. Një horizontalisht. Rrigu... Një vertikal. A vertikal, apo? Po. Një vertikalisht. Që lidhet me proceset kimike të organizmat e gjallë. Me proceset kimike të organizmat e gjallë? Po, që lidhet me proceset kimike të organizmat e gjallë. A kemi përgjigje? Jo, nuk kemi. Atëherë të urojmë shumë fat herën tjetër edhe të presim me plëcu bashkë enigmën, të hënën të mërkurën edhe të premtën tashma e kemi prej orës 8:30. Hajde të shohem që se do të kemi telefonues të tjerë. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Femio. Hajde zotri Femet, cili është numri? A një horizontal? Rregull i sjelljes së mirë. Bon ton. Bon ton është sakt. Vazhdojmë me numrin tjetër. Numër 6 horizontal. 6 horizontalisht që ka trajtën e kubit. Kubik. Po, ashtu është sakt. Edhe 5 pikë për juve. Numri tjetër. A shkon një vertikalisht? Që lidhët me proceset kimike të organizmat e gjallë. Biokimika. Biokimike është e sakt, po. Zë që edhe një numër tjetër? 11 vertikal.
Edhe njëherë? 11, 11. 11 Vertikal. Kilogram. KG. KG është sakt. 6 vertikal, 6. 6. Që ka vetëm pak. Futbolisti gjerman Toni. Jo, faleminderit, nuk e di. O, faleminderit edhe juve për telefonatën, më shumë fat herën tjetër. Edhe po prisin telefonata të tjera. Hajde të shohim. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kush po na telefonon? Shkëlzeni po. Fun. Hajde zotri Shkëlzen. Numër 6 vertikal, më sot Toni Kroos. Është e vërtet, është Kroos. 3 pikët e para për juve. Vazhdojmë me numërin tjetër. 14 vertikal. Kërkohet. Mutrat e burit. Punatat. Po, e sakt. Mund të vazhdojmë? 16 vertikal. Mbretërisha në shah. Dama. Po, ashtu e sakt. Edhe 4 pikë për juve. Po? 22, ju më falë. 4 vertikal? 4. Qytet në Korenë Jugore. Qytet në Korenë Jugore. 4 vertikal, a? Po, 4 vertikal. O. Nuk po më kujtuat, ju përshëndes. Faleminderit edhe juve, ju përshëndesim. Më shumë fat herën tjetër, presim për sëri edhe të premten. Marim një telefonat tjetër, alo. Herën tjetër, presim për sëri edhe të premten. Marim një telefonat tjetër, alo. Kush po na telefonon? Alo. Zotri Nusret, a mund t'ja ndaj një zërin televizorit, lutem? Po. Se po e dëgjoj vetën. Po. Cili është numri për ndryshe? E shkojmë 3. 3, vertikalisht. Po. Vjedhës në gjuhën kroate. Kroate, tat. Edhe 2 pik. Po mendoj 2 pikët e para, faktikisht. Po. E shkojmë 10, horizontal. Vrasje njerëzve në mënyrë mizore, shquar. Masakra. Masakra është e sakt. Edhe 4 pik. Edhe 15, horizontalisht. Lloj vallëzimi latinoamerikan. Tango. E sakt, edhe 2 pik. Hajde, shkojmë në fund, 40. 40. Horizontalisht. Kërkohet gaz, pa ngjyrë dhe pa erë, shquar. Etani. Etani është sakt. Po? 28 vertikalisht. Kërkohet sport uje, shquar. Noti. Po, 3 pik. Hajde, provojmë 8. Veçimi. Vertikalisht. Veçimi ose izolimi. Izolimi e sakt. Hmm.
26, horizontal është. Futbolisti Rahmani. A merë. E sakt. Ku e kemi 26. Edhe 2 pikë për juve. Gjashtë më dhejtë, horizontal është. Titull i priftërve katolik. Dëmë. Dëmë e sakt. Edhe 1 pikë. E nëntë vertikalisht provojmë. Hajde. Marveshje pajtim me lëshime. Kompromis. Pashqurën. Mund të vazhdojmë? 32, horizontal është. Futbolisti japonez, Jonja. Ito. Edhe 1 pikë. Pesë vertikal është. Hajde, futbolisti qytet në Francë, shquar. Nantë. Edhe njëherë? Nantë. Nantë? Të shquar, nantë. Vështë sakt, edhe 2 pikë. Nantë më dhjetë, horizontal është. A jeni sigurë se pastaj me këto bashkë pinglorët? Unë zdi që atë thëmë, 2 pikë. Kja punë fatit është. Hajde të provojmë të shojmë a keni fatë. Dy bashtinglore. Nuk janë shumë largë me tëndë, tëtë. Nuk është shumë largë me tëndë. Se fillova me thonë alfabetin. Në bazë 4 që të vertikalisht, mund jetë osamë, se se të disak. Osamë më. Më? Më? Më. Më nuk është e sakt, për pak. Për pak. Falni se po e lëvizdi kështu të vëfjallë kryqën se. Më shumë fat herën tjetër, sepse këtu me të vërtit që është e pun fati. Nuk është më, është një shkruen tjetër. Ta shpo e marëm edhe telefonuesin tjetër. Alo? Mirë më gjesh. Mirë më gjesh, zotri Gjelin. Mirë më gjesh. Po ju dëgjojmë, hajde urna, cilë është numri? Vetëm dalja zërin televizorit, lutëm, zotë të gjelë. Po, me njëherë. E, hajde. 22 horizontal. 21. 22. A, 22. Po. Aktore nga Shqipëria, Gjoni. Njështë të dyja, thash. Po, the, edhe Ledzova. Aktore nga Shqipëria, Gjoni. Gjoni. In. In Lia. Jo. Në dhe shumë falë dhe thash. Gjoni. Oh, e ka më dojë. Jo, më vjen këtë zutri Gjelir, nuk është të sakë. Ne, se më falë pra. Ju presë të merën tjetër. Ndë njëherë i kemi përgjigjët të sakta, ndër njëherë jo. Hajde, alo. Alo. Alo, zotri Francesco? Po, përshëndetje. Hajde, përshëndetje, cilë është numre? Hajde, këtë që pa Gjelili, Inis Gjoni. Edhe njëherë i? Inis. Inis është të sakë, 2 pikët e para për juve. Po. 33 horizontal. Shkojmë loj peshku detrash. Orada. Orada e sakt. 30 si vertikal.
Hyni supreme në mitologjinë gjermane. Odin. Po ashtu edhe tre pik. Katër tani horizontal. Pemë frutore tropikale. Ananas. Edhe 4 pik. 35 vertikal. Liman në Izrael. Aka. Po ashtu e sakt. 25 vertikal. Gabim shtypi. Erata. Edhe 3 pik. Trijotë të nëndë vertikal. Parafjall e gjermanishtes. An. E sakt, edhe një pik. 38 horizontal. Dege mekanikës teorike. Statika. E sakt, edhe 2 pik. 17 horizontal. Mas gjatësie. 64 ose 80 cm, thot. Kut. Kut e sakt, edhe një pik. 18 vertikal. Tenori francez dhe Rossi. Tino Rossi. Edhe një pik. 27 horizontal. Thot, opere një ore Masneut. Manon. Edhe një pik. Edhe qka ka met? 20 edhe 4 ose 19. 20 ose 21, po, dhe ajo van. Po, po. Ka një gerb. A e marim 20-shin? 20-shin ose 21-shin vertikal. 20 horizontalisht pjesa e si për me kokës e njeriut, të cilën indianët e mernin si trofi, dhe 21 kiloamperë. Skalp. Skalp, apo KA kiloamper, e sakt, edhe një pik. Për ndryshe, 4 shkruan qytet në Korenë Jugore, ndërsa, këtu i kemi 2 bashtinglore. Ska, sisme, falim dhe shumë. Cëllë ndur qytet, e të në mjetë. Vetëm kjo kam bitur, provoj fatin. Iku. Nuk është më, si sa zotri një sret, është në, ka qenë shumë afër dy bashkëtinglore dhe Osan, qytetin në Korenë Jugore. Që mësuam edhe këtë qytet atje, që ose nga bjen rasti edhe me shku ndë njerë, e dim Osanin. Për ndryshe, valimderit që po që dronim ne edhe po e plëconi të vëfjall kryqin, po në ndimoni me SG dhe Enigma, për ndryshe, zotri një sret është fituese edhe këtë ditë, ditën e mërkur, pra dhe kamën së shumë të pikë nga të gjithë njëtarët e të vëfjall kryqit. Ne tani do të kalujmë në një blok të shkurtër market. Kemi edicionin e lojmeve të orës 9, pasaj do të rikëtemi me një lidhje drejtë, informatat do t'i marim pas pak prej kolegës time Donës, ndërsa do të vazhdojmë edhe do flasim me zotrin Selaten Kaçaniku, që na vjen nga shoqata konsumatori dhe për të treguar dhe diskutuar krejt problemet që i kanë konsumatorët, saj përket ushqimeve që blenë dhe konsumojnë në Kosovë. Dhe të ajtë tjera do t'i ndojmë me juve dhe rinë orën 10, ju vazhdojnë që ndroni me ne.